Disë të pash njerë të qeshur, bre. Po jo, i qeshur jam, i qeshur dhe nervoz. Pas një shkëputje të shkurtër, Al Pazar është gati të mbush sërish të shtuna tuaja me plot humor të qeshura. Ne jemi një agjensi që shesim dy shek. Me gjithë burë do e sjellësh këtë që... Tre pas një mashkulli, u dogjet për burë. Trupa e aktorve dhe i gjithë stafi i spektaklit Al Pazar po përgatiten për të rikthyer edhe një herë personazhet më të dashur të publikut, ku mes tyre do të spikasin edhe plot emra të rinj që janë bashkuar shtëpisë të humorit. Tiran banon ti, e? Po, këtu në Tiran. Zogun e zidi ku është? Po, rrethrotullimi i madh. E, rrethrotullimi është në Shqip, atëres ka qenë zogun e zidi. Rrugëtimi prej tashmë 12 vitesh do të vijojë të mbajtë mbërthyer para ekranit të Vision Plus edhe në këtë sezon. Përveç roleve që do të cilë të sezon, unë këto dy vitet e fundit në Al Pazar kam bërë një gjë tjetër që është organizimi dhe më pëlqen shumë. Kështu që jam gjithkohës në vrap, vrap për të organizuar gjërat dhe vrap për të bërë rolet e mia. Sigurisht që rolin tim kryesor kam Tashën Pekorçe, që do t'jetë edhe këtë sezon. Shika, nuk ka problemi ke roli, problemi është edhe themi, se rolet e ati e një kemi në sirtare, a kuptati. Më ndë ajde t'lutëm më rigullof flokët dhe përthoja që fillum, jemi gati, të trokasim në shdo dritare, në shdo të shtunë, si shë thamë. A mora vash. Ke fletore. Me na shkruajt emrin ke lista, mos me pagu me ti vetë me vetë. Teksa humorin e shohin si servirin më të mirë të problemeve të përditshme, aktorët përmes roleve të tyre do të kthejnë në realitet komik pjesët e ngjarjet më pikante nga aktualiteti, politika e jo vetëm. Është një vit që ka edhe personazhe të reja për ne dhe jemi në situash në ankth, në siklet, si do priten këto personazhe nga publiku, po gjithsesi është kënaqësi që urim blodhëm gjithë bashkë për të sjellur një tub busjeshje në ekranin e Vision Plus. Edhe mesazhet që do të përcjelli si emision janë shumë të rëndësishme, sepse përveç busjeshjeve ne prekim dhe tema aktuale, që prekim politikën, prekim problemet sociale. Ata këtë vit kemi dhe risi, kanana kanë jashtuar trupës edhe dy vajzat të reja, se cilëve ju urojmë sukses, dhe që sot goni mozaiku duket më i plotë. Dhe tani të shpresojmë që ky vit nisim me këmbën e mbar. Edhe ky sezon në moderimin e Angron Llakaj dhe Inger Skurës rezervon në teatrin e humorit surpriza, muzikë të mirë dhe të ftuar special. Al Pazar në takim duke filluar nga kjo është në orën 21 vetëm në ekranin e televizionit Vision Plus.